Banorët e kryeqytetit vuajnë prej më shumë se 30 ditësh një situatë kaotike në qarkullimin e automjeteve, por Bashkia vijon ta injorojë këtë problem, që është ndërruar në shqetësimin e tyre të përditshëm. Ministri Basha deklaron se kaosi është pasojë e papërgjegjshmërisë. Jo vetëm taksa katastrofike, por edhe abuzive. Bashkia e Tiranës po penalizon me dhjetra biznese edhe me taksën e reklamës, të cilën e paguajnë padrejtisht edhe ato subjekte që nuk e reklamojnë biznesin e tyre. Presidenti i Republikës u ka dhënë sot publikisht përgjigje shqetësimeve të opozitës për rrëzimin e një prej dekreteve të tij për Gjykatën Kushtetuese dhe për iniciativën për ndryshimet në rregulloren e kuvendit, duke thënë se respekton çdo vendim të ligjvënësit shqiptar. Muaji maj ka qenë më pak i kushtueshëm për qytetarët pasi çmimet e produkteve ushqimore kanë pësuar ulje. Sipas Institutit të Statistikave, inflacioni është ulur me 1.2% në krahasim me muajin prill. Rektori i Universitetit të Tiranës Topi kërkon integrimin e të rinjve të diplomuar në mjekësi si mënyrë për të reformuar sistemin shëndetësor dhe për ta ndryshuar atë rrënjësisht. Gjashtëdhjetë sfidat e kampionatit botror të futbollit Afrikë e Jugut 2010, që starton këtë javë, do të luhen në 10 stadiume moderne të Afrikës së Jugut. Në këtë edicion lajmesh do të njihni me atë çka ofron secili prej tyre. Me mbrëma të nderuar teleshikues dhe përshëndetje nga Departamenti i Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan. Mirë se vini për të njohur me zhvillimet kryesore që kanë shënjuar këtë të martë të 8 qershorit. Një martë e cila edhe ajo është përfshirë nga kaosi i madh në qarkullimin e automjeteve në kryeqytet, si pasojë e bllokimit të rrugëve kryesore që të çojnë drejt qendrës së kryeqytetit e bllokuar nga Bashkia e Tiranës. Të shumta kanë qenë ankesat e banorëve, por ky dikastër ende nuk e ka marrë parasysh ato, duke bllokuar trafikun e duke shkaktuar kaos prej më shumë se 30 ditësh. Ndjekim vëzhgimin. Është ora 9:30 e mëngjesit. Tirana edhe sot është zgjuar e paralizuar, me mijëra banorë që me automjetet e tyre lëvizin me marsh funebër, athuajse nuk janë drejtuar për të kryer punët e tyre të përditshme. Prej më shumë se 30 ditësh është e njëjta situatë, e njëjta panoramë. Të njëjtat probleme të prekshme nga çdo qytetar i metropolit tonë. Çdo ditë bëhen disa orë për të kaluar nga njëri cep në cepin tjetër të kryeqytetit. E gjitha kjo sepse po ndërtohet sheshi i ri në qendër, por në shesh nuk punohet. Prej më shumë se një muaj janë zhvendosur vetëm ca metra kub dhe pasojat qindra mijëra orë pune të shkuara dëm nga dhjetra mijëra qytetar. Tonelata të tëra karburant të djegura kot nga automjetet e bllokuara në rrugë, nervozizëm dhe stres. Merrni kryetari, lidheni këtu në kryqëzim të rrim pikë dielli si po rrim ne, edhe çahet rrugës, se ndryshe s'bëhet. Gjendja në Shqipëri tonë dhe unë jam kosovare, këtu as po keni semafora, as po luajmë me kalupi makinave, as populli bën me këshir semaforin, makinat dhe me t'i thikom, e di Roma po del me fol, me mbajt fjalim, po s'po del mi ndreq rrugt. Provat e dështuara të Bashkisë së Tiranës kanë vënë në dyshim studimin lidhur me lëvizjen e automjeteve në raste të bllokimit të sheshit, ndërsa ditë më shumë ky institucion bllokon akse të reja pa paralajmëri. Po injoron çdo ditë dhe ankesat e vazhdueshme të qytetarëve. Trafiku i Tiranës është kthyer në problemin kryesor. Mjaft qytetari kanë braktisur automjetet këtë ditë. Për të arritur në kohë në punë, u duhet të udhtojnë me këmbë për minuta ose orë të tëra, sepse edhe transporti publik në Tiranë është ai që shohim çdo ditë, një problem në vete. E vuan çdo kryeqytetas këtë problem, pa dallim moshe, statusi apo përkatësie partijake. Jena shumë shqetësuar për trafikun. Ajo bën thjesht për politikë, po trafiku, rrugët janë për Tiranën, jo për kryetarën e Bashkisë. Për mendimin tim, sinqerisht, është shumë trafik për ne me personat të aftësit kufizuar dhe nuk kemi shumë hapësira ku me lëviz. Mirë do ishte që të paktën të gjente një rrugë që dhe ne të lëvizshim sa më lirë. Kryetarit i bëj të ditur se vetëm të na hapi një rrugë që të paktën të kalojmë dhe ne. Se kështu është kthyer në mangth përdorimi i makinës, që tashmë nuk është më luks për shqiptarët, por nevojë.
e përballë gjithë kësaj Katrahurë. Vetëm ata që e krijuan atë kanë mundur të gjejnë qetësi. Kanë gjetur qetësinë e heshtjes. Ministri Brendshëm Lulzim Basha kërkoi sot zgjidhjen e situatës së krijuar duke pohuar se kaosi në trafik vjen si pasojë e papërgjegjshmërisë. Ai foli edhe për punën e policisë rrugore duke u shprehur se kjo e fundit nuk mund ta zgjidhë lëmshin e krijuar. Megjithatë, ministri i Brendshëm i ka ofruar bashkëpunimin Bashkisë së kryeqytetit, në të kundërtën ka pohuar se duhet ndërhyrje e pushtetit qendror. Ministri i Brendshëm Lulzim Basha ka reaguar ashpër ndaj kaosit të shkaktuar në trafikun e kryeqytetit, si pasojë e bllokimit të disa akseve rrugore që të çojnë në qendër nga Bashkia e Tiranës. Duke folur për punën e policisë rrugore në situatën e krijuar, kreu i dikasterit të Brendshëm tha se kjo polici është një instrument për të vënë rregull dhe për të shmangur aksidentet, por kurse nuk mund të zgjidhë lëmshin e krijuar nga një papërgjegjshmëri. Si ministri i Brendshëm, respektoj plotësisht kompetencat ligjore që ka Bashkia e Tiranës dhe kryetari i Bashkisë Tiranës për të vendosur dhe drejtuar kahjet, drejtimet, sinjalistikën e qytetit dhe çdo pjesë të territorit që ai administron. Por çfarë duhet presim? Duhet presim që qytetarët e frustruar të marrin fatin në dorën e tyre dhe të zhbëjnë ligjin, rendin, sepse si rezultat i vendimeve të pastudiuara, trafiku është në kolaps plot dhe bashkë me të, konsekuenca të pa përballueshme për xhepin e qytetarit, për karburantin, për stresin që shkaktohet, për humbjen e orëve të tëra në trafik, për ambientin. Ju siguroj, siç në rastin siguroi dhe autoritetet e Bashkisë Tiranës, se siç ka qenë, policia rrugore do të vazhdojë të mbetet në dispozicion, po mos t'i marrin për shërbyes, të cilët kanë për detyrë të pastrojnë rrëmujën që shkakton si një fëmijë i vogël, përdorimi me papërgjegjshmëri i kompetencave nga zyrtarët e Bashkisë Tiranës. Por krahas kritikave për atë çka vuajnë prej më shumë se një muaj qytetarët e Tiranës, Ministri Basha i ofroi bashkëpunim Bashkisë së Tiranës për t'i dhënë fund kaosit në rrugë, duke paralajmëruar në të kundërt ndërhyrjen e pushtetit qendror. Por të bashkëpunojnë në mënyrë të plotë dhe në interes të qytetarëve duke i paraprirë skemave të dështuara. Në të kundërt, i siguroj ata, siç u siguroj dhe ju, që qeveria qendrore, Ministria Brendshme, Policia e Shtetit nuk do të rinë më duar kryq dhe ta lënë çështjen të kalojë në një konflikt hapur midis qytetarëve dhe të zgjedhurve vendor. Prej disa ditësh të vëklan ka sjellë reagimet e specialistëve dhe të qytetarëve të cilët vuajnë kaosin dhe pritjen me orë të tëra në trafikun e dendur të kryeqytetit. Krahas qytetarëve që u duhet të qëndrojnë me orë të tëra në trafik, koston e këtij kaosi po e paguajnë dhe efektivët e policisë rrugore. Përpos faktit se mban rekordin për taksat më të larta të pastrimit gjelbërimit, Bashkia e Tiranës penalizon 10 biznese në kryeqytet edhe nëpërmjet një takse tjetër. Bëhet fjalë për taksën e reklamës, të cilën në Tiranë padrejtisht e paguajnë edhe ato biznese që nuk e reklamojnë të tyrin. Taksat e Bashkisë së Tiranës vazhdojnë të prekin akoma më shumë biznesin, jo vetëm për shkak të nivelit të lartë të tyre, por tashmë edhe për mënyrën arbitrare që aplikohen. Një tjetër tarif që çdo biznes derë në arkën e bashkisë është ajo e reklamës. Këtë taks prej 15.000 lekësh duhet ta paguajë me detyrim çdo subjekt që reklamon biznesin e tij me tabela. Por për çudi në Tiranë e paguajnë edhe ato biznese që nuk kanë reklama. Paguajmë shumë taksa, reklamën e kemi të vogël. Sa është rritur nga vit në vit? Mendoni se është rritur? Po gati 20, unë kam pagu shtesë 26.000 lekë për një vit me fjalë. Ndërkohë që më 2-3 vjet më parë paguanit akoma më pak? Më pak. Tash është shtuar më shumë. Tu kam thënë që unë s'kam reklam edhe taksa vazhdon. Ndërkohë që nga bashkia çfarë thonë? Do ta pagush thot keske. Keske do ta pagush. Ndërkohë që taksat e tjera të gjitha janë rritur. Pastrimi. Çfarë pastrimi bën? Kush e bën pastrimin? Ne gjithë ditën rrim vetë me fshes ndol. Taksat janë më të mëdha, një lloj si gjithë bizneset e tjera që kanë reklama më të mëdha. Unë 2 metra, as 1 metër reklam nuk kam edhe paguajmë shumë më tepër. Nuk kam të vendosur, që e shihni vetë. A kam të vendosur? Nuk kam. Taksa paguhet. Ne vajtën të pyesim në zyrat e bashkisë për këtë shqetësim të 10 bizneseve kryeqytetase. Por përpost fakti se bashkia nuk jep informacion, grupi ynë i xhirimit është nxjerrë me forcë jashtë zyrave ku të gjithë kryeqytetasit kanë të drejtën të informohen. Të gjitha taksat, duke futur reklamën e tabela, pastrim, gjelbërim, gjitha. Nuk lejohet tani, një gjove. Por mos me kriju probleme, dini jo. Për të dhënë përgjigje shqetësimeve të këtyre bizneseve për taksën e reklamës, ju drejtuam websajtit të Bashkisë së Tiranës, por edhe aty është e pamundur të gjesh informacion. Taksa e tabelës llogaritet për metër katror në varësi të madhësisë së reklamës, që do të thotë se një biznes që nuk disponon një të tillë nuk duhet të paguajë.
ndërkohë që kjo mënyrë as nuk llogaritet nga ana e bashkisë, pasi si të kesh një tabelë dhe si mos kesh, je i detyruar ta paguash, madje me një shumë të përafërt që paguan biznesi i madh. Do të vijmë të tjera informacione. Me ngritjen e qendrës kombëtare të licencimit, dhënia e lejeve dhe licencave është pastruar nga situatat e korrupsionit. Kështu ka deklaruar kryeministri i vendit Sali Berisha, i cili mori pjesë në një vjetorin e krijimit të kësaj qendre, duke shtuar se korrupsioni do të luftohet me zero tolerancë nga qeveria e drejtuar prej tij. Një histori suksesi e ka vlerësuar kryeministri Berisha ngritjen e qendrës kombëtare të licencimit. Në një vjetorin e funksionimit të QKL-s, Berisha ka deklaruar se qeveria e ka arritur qëllimit për të cilin mendoi të ngrejë vitin e kaluar këtë institucion. Korrupsioni në dhënien e lejeve dhe licencave, sipas kreut të ekzekutivit, që kurse po funksionon QKL, është ulur në nivele të dukshme. Qendrat kombëtare të lejeve dhe licencave sot në Europë të kësaj natyre janë egzotike. Ato janë tentuar në shumë vende dhe kanë dështuar. Kjo në Shqipëri është një sukses i vërtet. Frymëzimi për të nitur një qendër të tillë ishte parazgjithash lufta me zero tolerancë ndaj korrupsionit. Qeveria ime është e vendosur të marrë çdo mas për të ftuar këtë kancer. Korrupsioni është një fenomen që nuk zhduket dhe kjo e bën dhe më imperative luftën permanente kundër tij. Qeveria ka vullnet të hekur të këtë luftë. Pranë qendrës kombëtare të licencimit me mbështetjen e qeverisë gjermane dhe GTZ-s, do të nis nga funksionimi dhe një sportel i ri për lejet dhe licencat në sektorin energjetik. I pranishëm në ceremoninë e një vjetorit të QKL-s, ambasadori gjerman në Tiranë ka vlerësuar arritjet e deri tanishme të qeverisë shqiptare në luftën ndaj korrupsionit. Ambasadori gjerman ka deklaruar se antarësimi në NATO i Shqipërisë u arrit përveç reformave të tjera dhe fal ngritjes së qendrës kombëtare të licencimit dhe regjistrimit të biznesit, qendra të cilat kanë eliminuar sipas tij burokracitë në shërbimet publike për biznesin, si dhe kanë ndikuar në uljen e korrupsionit. Në një vit, qendra kombëtare e licencimit ka lëshuar rreth 3.000 leje dhe licenca për investitorët vendas dhe të huaj, me kosto €1 dhe në një periudhë kohore tepër të shkurtër, që për vitit të shkuar me vendim të Këshillit të Ministrave, numri i lejeve dhe licencave është reduktuar në 62 nga 200 të tilla që lëshonin institucionet shtetërore. Ashtu siç kishte paralajmëruar një ditë më parë, grupi i kuvendor i Partisë Demokratike ka paditur penalisht në prokurorinë e përgjithshme deputetin socialist Tom Doshi për kërcënim për shkak të detyrës. Juve i njohur publikisht me pamjet vizive ku duket qartë veprimi agresiv i deputetit Tom Doshi, këtë veprim në mënyrë të qartë gjithë publiku e ka dënuar dhe sigurisht publiku dhe ne presim që këtë akt të paprecedent, këtë akt të rënd të ndodhur në Parlamentin shqiptar ta dënoj dhe ligji. Por sigurisht që ligji të veproj, ai duhet vënë në provë, ndaj dhe ne sot depozituam konform rregullave procedurale, depozituam kallëzimin penal pranë prokurorisë përgjithshme. Ministri shqiptar i mbrojtjes Erbeni Mami është duke zhvilluar një vizitë zyrtare në Washington në suazën e transformimit të forcave tona të armatosura si pjesë e aleancës veriatlantike. Zyrtari amerikan u shpreh se Shqipëria po merr pjesë me sukses në misionet e aleancës. Ministri i mbrojtjes Erbeni Mami ndodhet në Washington në Shtetet e Bashkuara ku po zhvillon takime me zyrtar të lartë për të diskutuar mbi çështje që kanë të bëjnë me transformimin e forcave të armatosura. Në një intervistë dhënë për Zërin e Amerikës, ministri Mami tha se si vend i ri antar i aleancës, Shqipëria përballet me disa sfida në transformimin e ushtrisë së saj. Këtë vitin e përfshirë në ridislokimin e gjithë forcës, në organizimin e gjithë forcës tonë të armatosur, në reformën e shërbimeve të inteligjencës ushtarake, në reformën e Ministrisë Mbrojtjes dhe të Shtabit Përgjithshëm. Ne konsiderojmë si një vend i rëndësishëm NATO për faktin se spari vendimet e rëndësishme merren nga të gjithë anëtarët me konsensus. Kështu që ndërtimi i një konsensusi do të kërkonte edhe përfshirjen e çdo vendi të veçantë të Shqipërisë. Së dyti, çdo vend ka rëndësinë që ai i jep vetes tij edhe mbi bazë të kapaciteteve që ka. Kontributet tona në aleancë janë kontribute serioze edhe për këtë arsye atëherë kur duhet në veçantë sigurisht që fjala e Shqipërisë ka vënë në saj të rëndësishme. Zoti Imami zhvilloi një takime edhe me Chuck Hagel, shefi i Këshillit për Inteligjencën e Huaj në administratën e Presidentit Obama. Hagel e cilësoi pjesëmarrjen e Shqipërisë në NATO një kontribut në përpjekjet për paqen dhe stabilitetin në rajon.
I think all members of NATO are very pleased that Albania. Mendoj se të gjitha vendet anëtare të NATO-s janë shumë të kënaqura që Shqipëria është pjesë e aleancës, ashtu si edhe vendet e tjera që janë anëtarësuar vitet e fundit. Kjo vërtet përfaqëson një stabilitet dhe siguri të cilën nuk e kemi parë më parë. Shqipëria do të luajë një rol shumë të rëndësishëm në një kohë që gjen vendin e saj në NATO. Aftësitë e saj do të rriten. Ajo do të gjejë rrugë të reja për të marrë pjesë. Shqipëria po merr pjesë në një sër detyrash bashkë me Shtetet e Bashkuara dhe Afganistani është vetëm një prej tyre. Ministri Mami zhvilloi dhe një vizitë në bazën e NATO-s në shtetin e Virginias, e cila ndjek nga afër transformimin e forcave të armatosura të Shqipërisë. Presidenti i Republikës Topi sot publikisht u ka dhënë përgjigje disa prej shqetësimeve të opozitës lidhur me rrëzimin e një prej dekreteve të tij për Gjykatën Kushtetuese, por edhe iniciativën më të fundit për ndryshimet në rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë, duke u shprehur se respekton çdo vendim të ligjvënësit shqiptar. Deklaratat kreu më i lartë i shtetit i bëri gjatë një konferencë të përbashkët për shtyp me homologun e tij rumun Trajan Basescu. Legemi Yıldız Mitron. Presidenti Topi është përgjigjur publikisht shqetësimeve të opozitës në lidhje me ndryshimet në rregulloren e Kuvendit dhe për zgjedhjen e kandidaturave për në Gjykatën Kushtetuese. Jam përkrahas i ndarjes në mënyrë të qartë të kompetencave dhe të drejtave të pushteteve të ndryshme në Shqipëri. Kështu që s'duhet të friksohemi nëse ka tentativa për ta bërë një proces më korrekt. I takon institucionit të Kuvendit të marrë të gjitha vendimet që janë në kompetencë tij. Nuk do t'i lejoja vetes të bëja koment për një përgjegjësi, për një kompetencë që s'është ime. I tërë procesi i përzgjedhjes dhe i dërgimit të kandidaturave është bërë me një grup profesional mbi bazën e kërkesave të ligjit dhe së dyti mbi bazën e CV-ve personale të gjithë këtyre personave. I takon Kuvendit të shprehet dhe ju garantoj që nuk kam lejuar asnjë lloj ndërhyrje, interference apo lobingu në procesin e vendimarrjes time. Këtë deklarat kreu i shtetit e bëri gjatë një konferencë të përbashkët për shtyp me homologun e tij rumun Trajan Basescu, i cili ndodhet për një vizitë zyrtare në Tiranë. Gjatë konferencës, të dy zyrtarët e lartë janë dalur dhe tek procesi i liberalizimit të vizave, duke hedhur poshtë çdo mentalitet skeptik që shprehet kundër projektit evropian për shqiptarët. Çdo trajtim euroskeptik lidhet me mentalitete që tashmë konsiderohen të tejkaluara. Ballkani është jo vetëm pjesë e gjeografisë fizike të Europës, por është pjesë e një historie të lashtë, të hershme dhe një historie e cila meriton vëmendje nga të gjithë. Askush më shumë se sa shqiptarët e meritojnë këtë lëvizje të lirë. Kemi inkurajuar autoritetet shqiptare të intensifikojnë përpjekjet për qartësimin e aspekteve teknike, të cilat lejojnë adoptimin e një vendimi pozitiv në vjeshtën e këtij viti. Konsideroj se liberalizimi i vizave në Shqipëri do të konsolidoj besimin e shtetasëve shqiptar në karakterin e padiskutueshëm të perspektivave evropiane. Në takimin që ka zgjatur më shumë se 30 minuta, të dy presidentët kanë diskutuar dhe për çështjen e rajonit, e në mënyrë të veçantë për njohjen e pavarësisë së Kosovës, nga shtetet që ende nuk e kanë bërë një gjë të tillë, përfshi këtu dhe Rumaninë. Por zoti Basescu gjatë konferencës për shtyp i ka kërkuar presidentit Topi që minoritetit rumun në Shqipëri t'i jepet statusi një minoriteti kombëtar, përtej atij të një pakice etnokulturore që është parashikuar në legjislacionin ton. Vizita e presidentit rumun në Tiranë u shoqërua dhe me nënshkrimin e 2 marrëveshjeve dypalshe në fushën e komunikacionit e informacionit, si dhe atë me sporteve tona. Presidenti rumun Basescu prit sot në një takim të veçantë edhe nga kryeministri i vendit Sali Berisha. Kreu i qeverisë shpreu mirënjohjen presidentit Basescu për ndihmën dhe mbështetjen e vijueshme që Rumania i ka dhënë Shqipërisë gjatë gjithë kësaj periudhe, në mënyrë të veçantë për anëtarësimin e Aleancën Veriatlantike dhe për ecjen përpara me shpejtësi në të gjitha hapat drejt integrimit evropian. Në këtë kontekst, presidenti Basescu shpreu mbështetjen e plotë të Rumanisë për të gjitha hapat e mëtejshme të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe proceset e të tjera të lidhura me të, siç është heqja e vizave për shqiptarët brenda këtij viti. Në takim u vlerësuan marrëdhëniet e mira mes dy vendeve, si dhe misiat tradicionale mes dy popujve, e shprehur edhe me mbështetjen që populli rumun i dha komunitetit të shqiptarëve të Bukureshtit. U rikonfirmua edhe vendosmëria e dy vendeve për të nxitur investimet e ndërsjellta.
Muaji maj ka qenë më pak i kushtueshëm për shqiptarët, të paktët sipas Institutit të Statistikave, inflacioni ka rënë me 1.2% krahasuar me muajin prill. Muaji maj ka qenë më pak i kushtueshëm për qytetarët pasi çmimet kanë pësuar ulje. Sipas Instat, inflacioni për muajin që lan pas është 3.1%, 1.2% më i ulët se muaji prill. Çmimet e konsumit në muajin maj shënuan një ulje prej 1.2% krahasuar me muajin e mëparshëm. Ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit është 3.1% nga 2.1% që ishte një vit më parë. Ulja e çmimeve vëren edhe në grupet e tjera të grupit të ushqimeve, ku më veçojmë uljet në nëngrupe sheqer dhe ëmbëlsira me 0.7%, mish 0.3%, qumësh, djathë dhe vezë 0.2% e të tjerë. Ulja e çmimesh u shënua kryesisht për zarzavatet me 17.5%, pikërisht për arsyen se kanë filluar të dalin në treg prodhimet vendase. Gjithashtu, ulja është shënuar edhe në grupin ushqime dhe pije alkolike me mesatarisht 0.5%. Nga ana tjetër, çmimi i hidrokarbureve nuk ka rreshtur së rrituri edhe në muajin maj, ku nafta pësoi rritje me 2.3% dhe benzina me 2.1%. Muaji maj ka shënuar vlerën më të ulët të inflacionit gjatë muajve të kaluar, pasi në janar të këtij viti ka qenë në nivelin 4.1%, në muajin shkurt 4.4%, në mars 3.9% dhe në prill 3.5%. Për Partinë Socialiste të bësh biznes në Shqipëri është e papërballueshme. Në një komunikim me media, deputeti i kësaj force politike Ilir Beqa ka akuzuar qeverinë se nuk qëndron në krah të biznesit, por e rjep atë çdo ditë më shumë. Sipas Elis Ros, çmimet prej muajsh janë shtrenjtuar dhe si pasojë e korrupsionit e keqeverisjes. Për deputetin Beqa, nëse në vitin 2005 rrëshfetet rrisnin kostot e produkteve dhe të shërbimeve me 2.5%, në vitin 2010 rrëshfetet rrisin kostot e produkteve dhe shërbimeve me 5.8%. Këto shifra sipas tij tregojnë se shqiptarët po lidhen me fatura marramendse nga pushtetarët aktual. Ministri Brendshëm Lulzim Basha sot u kërkoi drejtuesve vendor që brenda këtij muaji të mbyllin të gjitha vendimet që lidhen me emërtimet e rrugëve, por edhe pjesëve të tjera publike të territorit. Ministri Brendshëm u shpreh se është e patolerueshme që kjo detyrë të mbahet peng nga mungesa e vendimarjeve në disa këshilla bashkiake. Ministri Brendshëm Lulzim Basha u bën apel njësive vendore më të ngadalta në zbatimin e projektit për sistemin e adresave që të realizojnë në kohë detyrat e përcaktuara. Lejoni gjithashtu t'ju them se Ministria Brendshme e konsideron të papranueshme që përfundimi i kësaj detyre mbahet peng nga mungesa vendimarjeve në këshillat tuaj për rrugët akoma të paemërtuara. Kjo situatë është e papranueshme dhe e patolerueshme në një sit ku puna teknike ka disa muaj që ka përfunduar. Vendimet për emërtimin e rrugëve dhe pjesëve tjera publike të territorit duhet të përfundojnë jo më vonë se fundi i muajit qershor 2010. Përfundimi me sukses i këtij projekti, i kësaj shtylle të tretë, përfundimisht e zhvendos Shqipërinë nga orbita e një vendi me mekanizmat të botës së tretë në një vend që ka infrastrukturë moderne, bashkohore, të nivelit më të lartë teknologjik sot të gjendshëm në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Këtë apel, Ministri Basha e bëri gjatë takimit me krerët e 73 njësive vendore, bashkia e komuna, të cilat janë tashmë në fazën e emërtimit të rrugëve dhe ende nuk kanë marrë vendimet në këshillat bashkiak dhe komunal për këtë çështje. Nuk ka dyshim që qeveria Berisha jo vetëm me fjalë, por dhe me vepra dhe ç'është më e rëndësishme me fonde ka mbështetur dhe do të mbështesë fuqimisht zhvillimin e kompetencave lokale në përputhje me një parim themelor mbi cilin është ndërtuar dhe vetë Bashkimi Evropian, atë të subsidiaritetit, të ofrimit shërbimit në nivelin sa më afër qytetarit. Po i gjej rastin t'ju kujtoj se neglizhenca apo abuzimi i kësaj kompetence mbart me vete detyrimin e organeve qendrore për të korrektuar neglizhencën apo abuzimin në favor të ligjit dhe interesit publik. Debati për reformimin e sistemit shëndetësor ka përfshirë shumë strukturë e specialistë. Rektori i Universitetit të Tiranës Dori Kule u shpreh se ky sistem mund të ndryshojë rrënjësisht të përmirësohet vetëm në rastin e të integrohen të rinj të diplomuar me rezultate të shkëlqyera. Sistemi shëndetësor shqiptar mund të reformohet dhe ndryshojë rrënjësisht vetëm nëse të rinj që diplomohen me rezultate të shkëlqyera ofrohen në departamentet mjekësore. Kështu shpreh rektori i Universitetit të Tiranës Dori Kule. Sipas Kules, të rinj duhet të përkrahen nga shefat e shërbimeve dhe jo të pengohen prej tyre për të ecur përpara.
reformimi në mjekësi e ka bindje është i pamundur në qofse nuk japen dyert këtyre talenteve, që shpesh nuk ka dëshira në disa sektorë, sidomos në disa departamente të mjekësisë, për t'i hapur rrugë. Është e shpjegueshme dhe fakti që ne themi do duhet të reformohet me prioritet mjekësia është pasi verifikohen pengesat të tilla. Në linjën e edukimit unë kam verifikuar një situatë të tillë dhe do të ushtroj gjithë kompetencat e mia ligjore për të hequr pengesat e vjetra dhe të vjetëruara që verifikohen në rrugë për t'i japur hapësira këtyre talenteve. Këta duhen pritur në rinas dhe jo t'i vonojmë me burokracirat, mos japim rrugë. I vendosur në krahët të rinjve që diplomohen shkëlqyeshëm, Kule shprehet se e mbështet besimin e tij tek ky brez për shkak të rezultateve, edukimit dhe referencave të shkëlqyera që kanë. Inspektoriati i Shëndetit në Punë ka penalizuar gjermëtash 201 subjekte për shkeljen e kushteve të sigurisë, shifra më të larta se një vit më parë të bëra me dije në Këshillin Kombëtar të Punës. Dikëm kronika na sjell detajet. 201 subjekte janë gjubitur në 3 mujorin e parë të vitit të 2010 nga Inspektoriati Shtetëror i Punës, si pasojë mungesës së kushteve të sigurisë në punë. Kjo shifër disa herë më e lartë se në vitin 2009 u bë ditur nga kryeinspektoria i SHP-s gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Punës, ku u diskutua zbatimi i ligjit dhe siguria e shëndetit në punë, pikë e cila ngjalli dhe debate me sindikatave dhe përfaqësuesve të ministrive. Gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2010, numri i inspektimeve është rritur në masën 27% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2009. Po në këtë periudhë janë vendosur 201 gjoba, ndërsa në 3 mujorin e parë të vitit 2009 ishin vendosur vetëm 42 gjoba. Mbi 95% të këtyre gjobave janë për mos respektimin e kushteve të sigurisë dhe shëndetit në punë. Në mbledhjen e Këshillit u diskutua edhe mbi zbatimin e ligjit për barazin gjinore në punë, për të cilin shifrat tregojnë se gratë përbëjnë 44% të fuqisë punëtore aktive. Gratë dhe vajzat përbëjnë numrin më të madh të punësuarve në pozicione si specialiste apo punonjësit zyre të nivelit të ulët. Institucionet qendrore, 43% të punonjësve janë gra, ndërsa në ato vendore janë 30%. Duke ju referuar shifrave mbi punësimin e grave, specialistët rekomanduan që të bëhet një fushat sensibilizuese për njohjen e legjislacionit mbi barazin gjinore. Është periudha e çeljes së sezoneve turistike, radhën e ka patur Shëngjini e me këtë rast autoritetet vendore, por edhe operatorët turistik kanë organizuar një koncert mirëseardhës për pushuesit. Drejtues të komunës janë shprehur se këtë vit Shëngjini ofron kushte më të mira për sa i përket infrastrukturës, pastërtisë së plazhit dhe shërbimit të hotelerisë. Sipas prefektit të Lezhës Paldajçi, mbështetja e qeverisë për turizmin do të jetë e pandërprerë në mënyrë që Shëngjini të presë një fluks sa më të madh pushuesish nga Kosova, Maqedonia dhe trevat e tjera shqiptare. Mbi 15 persona, një pjesë e cilëve punonjës policie dhe civili janë plagosur si pasojë një sulmi me bombë të ndodhur ditën e sotme në Stambol të Turqisë. Lajmi është bërë me dije nga agjencia e lajmeve Anadolli, sipas të cilës lëndë eksplozive shpërtheu në pjesën perëndimore të qytetit pranë një autobusi të policisë. Policia bën me dije se bomba është aktivizuar me telekomand dhe sulmi vjen në një kohë kur në Stambol po mbahet samiti rajonal i sigurisë për azin. Shtëpia botuese Ombra GVG është fituese e konkursit kombëtar Lumos Këndo, i cili organizohet në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare dhe mbështetjen e Ministrisë së Kulturës. Është një çmim kombëtar që i dedikohet bibliofilisë. Vepra statutet e drishtit publikuar nga kjo shtëpi botuese u përzgjodh nga juria si botimi më cilësor i vitit 2009. I pranishëm në ceremoninë e dhënies së çmimit ishte dhe Ministri i Kulturës Ferdinand Xhaferaj, i cili tha se mbështetja ndaj librit është një ndër fushat me vëmendjen më të madhe të kësaj ministrie. Këtë çmim i përvitshëm, tejet i rëndësishëm, i vetmi në llojin e tij në vendin tonë, synon të promovojë dhe nxjisë cilësi në fushën e editorisë për të dedikuar veçanërisht përkrahjes së prirjeve moderne, emancipuese dhe estetike të botuesve shqiptar. Dhe Ombra GVG arriti ta fitojë këtë vit.
Me këtë lajm të rëndësishëm lidhur me prurjet në letërsinë shqiptare, ne do ta mbyllim dhe edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan, ku jemi njohur me zhvillimet kryesore të kësaj dite. Në adresën tvklan.al në çdo kohë ju mund të klikoni për të marrë të tjera lajme madje në korale nga vendi e nga bota, e mund na ndiqni 24 orë live online në programacionet e televizionit ton. Në orën 22 është takimi i radhës me ne, ndërkohë në orën 22:15 minuta emisioni Opinioni gazetarit Blendi Fevziu do të ketë pjesën e parë të një cikli i cili synon të japi pamje ekskluzive të eksodit. Fillojmë me marsin në këtë mbrëmje për të vijuar në ditët në vijim me të tjera pamje ekskluzive për të rikujtuar këtë pjesë historisë shqiptare. Shikim të këndshëm bashkë, mirupafshim.